mblodhe letra dhe u bë gati të ikte, po kur pa klubin bosh, të rriti kamarierin dhe uli përballë. Dëgjom njerëz se ç'kam shkruar. Kamarieri vet ishte një burr rreth të 40-tave. E quan e Luan, në dokumente kishte lev. Vili i shpjegoi se Fausti, pasi I ka bërë njerëzit të pavdekshëm nga dashuria, ka pirë edhe vet ilaçin magjik. Dhe bashkë me Margaritën është arratisur diku larg të shijojë dashurinë pa mbarim. Këto ishin vetëm disa reshta nga romani më I fundit I shkrimtarit dhe dramaturgut të njohur Dursak Bashkim Hoxha, të lexuara nga studiuesja e re Sonja Lana. Romani I tij më I fundit, Një shaka e vogël me vdekjen, u promovua mbrëmjen e së mërkurës në ambientet e Muzeut Arkeologjik Durrës. A mund të bëhet shaka me vdekjen? A kemi të bëjmë me heronjtë e antikitetit apo heronjtë të panjohur të ditëve tona? Është një roman për të kaluarën apo një roman që I flet të tashmes dhe projektohet në të ardhmen? Këto janë disa nga pyetjet që mund të ngrejë secili lexues, që tashmë jo vetëm e ka marrë në duar, por edhe e ka lexuar këtë vepër që I shtohet morisë së botimeve të mëparshme të Hoxhës. Studiuesja Teuta Dhima në recensën e saj e cilësoi kolanën e veprave të romancierit Dursak një puzzle, ku secili libër zbardh detaje të mëtejshme nga romanet e mëparshme dhe krijon një lidhje unike me të tërën. Duke u ndalur tek elementet stilistik të veprës, ajo tha: Jeni tepër I saktë, zoti Bashkim, në atë çfarë shkruani. Romani ka një skicë të përcaktuar, të përllogaritur dhe një ligjërim të përpikt. Është tipike juaja përdorimi para tekstit, I cili sipas rastit mund të jetë një sintezë e të gjithë ngjarjes që ngërthen kapitulli apo një shprehje e një autori. Në romanin ton, Një shaka e vogël, titujt kuptim plot zgjedhur nga autori janë shoqëruar me thënie I pranishëm në promovimin e librit të Hoxhës dhe një mik I vjetër I autorit, ish presidenti Bamir Topi, tha për Durrës Lajm se e sheh këtë libër si një mundësi që kushdo të rrisë dimensionin e tij kulturor. Duken në ngjarje të cilat vinë nga aktualiteti, shkojnë në personazhe të retrospektivës së largut, por tek e fundit kanë vlerë sepse gjithmonë raporti psikologjik, qoftë edhe me vdekjen, duke konsideruar një shaka, është një raport që e ka çdo njeri. Natyrisht nuk e ka breziri, sa më shumë ti kalon vitet, bësh më koshient që patjetër do të vijë një ditë që njeriu shkëputet. Por ta trajtosh në këtë mënyrë tregon që njeriu është I maturuar, racional, I konsoliduar, e ka gëzuar jetën, ka kontribuar me krijimtarinë e tij dhe unë e shikoj këtë libër vërtet si një mundësi që njeriu të rrisë dimensionin e tij kulturor. A do të jetë një roman për lexuesin e lëqitur apo një vepër që u flet të gjithëve? Romancieri Bashkim Hoxha shpreson të jetë kjo e fundit. Unë dua që libri të lexohet nga cili do. Libri ka dhe një frym aventure, që unë me qëllim e kam futur filozofinë, e kam futur në një ngjarje që mund të tërheqë edhe lexuesin që nuk është ai thjesht cilësori që kërkon filozofinë në librin e vet. Kam përshtypjen që ky libër do komunikojë shumë mirë me të gjitha shtresat e lexuesve. I strukturuar si një roman me episode, në krye të secilit është një citat nga autorët botror dhe me personazhe që të risjellin në mendje heronjtë e letërsisë antike dhe klasike, romani Një shaka e vogël me vdekjen I Bashkim Hoxhës unifikon në vetvete ekzistencializmin e secilit prej nesh dhe përcjell disa mesazhe të rëndësishme që I flasin të gjitha kohërave dhe mbeten aktuale kurdoherë. Mënyra se si e ka ndërtuar jetën nuk I plotëson ato dëshirat fillestare që kanë pasur në fillimin e jetës së tyre, edhe ata arratisen nga vetvetja për të kërkuar dikë tjetër brenda vetes ose për ta krijuar dikë tjetër brenda vetes për të plotësuar ato gjëra që u rrëshqasin nëpër duar në jetën e përditshme.